pyes. Po. A ishte e përgatitur, sepse pas 26 vitesh, pas një izolimi, ndoshta më i keqin në botë, si pas meje, por edhe pas një izolimi prej 70 vjetësh në përgjithsi, sepse edhe më parë nuk është se... Po. Nuk ishte demokraci. A ekzistonte edhe më parë kjo frymë lirie tek njerëzit ju takuat? Po, pa tjetër që po. Ashtu? Pa tjetër që po. Unë si në hotel dajti, si edhe kur bisedoja me njerëzit, dëshira për liri ishte mëse dukshme. Më e dukshme. Edhe fakti që kishte pranuar për të zhvilluar zgjedhjet e parë, sigurisht të gjithat kontrolluara. Por duke pranuar dhe në parim, ishte një hap shumë i vështirë për të tërhiqej. Kështu që për mua do të fillonte një rilindje për Shqipërinë, edhe këta synova. Në atë moment do të vinte në Shqipëri dhe nën Tereza. Sigurisht. Në fakt, unë bëja fluturime të ndryshme me nën Terezën për të shkuar në Shqipëri. E mbaj mend, pas udhëtimit të dytë, kur Ramizalia më premtoi fillimin e lirisë së lutjeve publike, mua më kujtohet një musliman që nxori, zbuloi një këmbanë, një musliman që kishte fshehur në dhe, edhe më thotë që kjo i përket të krishterëve. Dhe po u ajap. Një musliman? Një këmbanë. Kishte fshehur, duke rrezikuar kokën dhe jetën e tij. Unë vendosa atë këmbanë pranë një ulliri, edhe afër një kishës që i kishte vënë në nën Terezës për ta çuar më vonë te këmbënoria e vetmja që ekzistonte atëherë në kishën e vjetër ortodokse. Në kishën e vjetër ortodokse. Dhe i thash kjo këmbanë bie për të gjithë, për musliman, për katolik e për ortodoks. Çfarë historie pabesueshme. Kjo u pranua nga të gjithë. Unë doja, por e tani dua, që Shqipëria dhe besimet fetare të ndihmojnë bashkëtesën dhe jo konfliktin. Nga pikpamja e besimit fetar, unë mendoj që Shqipëria ka qenë gjithmonë një shembull i shkëlqyer bashkëtese. Jam krenar që kam shkruar që në kohën e Berishës Nenin mbi lirinë e besimit fetar në kushtetutën e Shqipërisë. E keni shkruar ju? Unë. Jam krenar për këtë. E pranoi presidenti Berisha këtë? Sigurisht që po. Çfarë raporti keni patur me të? Marrëdhënie të themi shumë të ngushta. Jashtëzakonisht. Me të kam një marrëdhënie lirie të gjerë. Po, sepse ai duhet ta ndryshonte. Ai duhet transformonte një vend të mbyllur ku mungonte liria në një vend të lirë dhe demokratik. Pikërisht. Jo, ishte shumë e ndërlikuar. Sepse bëhej fjalë për një vepër që nuk mund ta bëj vetëm një person. Gjithë shoqëria do duhet të ishte pjesë. Janë të nevojshme struktura qeveritare. E mbaj mend që kur u thosha se në zgjedhjet e mëvonshme që shpesh opozitari edhe burgosej. Po, sigurisht. Dhe anasiltës. E me fatos nanën. Po, domë Simon Jubani nuk kam për të harruar kur. Ne mbritëm në Shkodër në 24 djetor 1990, për meshën e parë të krishlindjes, dhe domë Simon Jubani në pritin shpinë e ti. A i kishte dy radio me bateri, njërën të vendosur në rëvalet e BBC-s dhe tjetërën të vendosur të VOA. Dhe kishte frikë mos humbte sinjalin, nuk i lëviste. Po, më tha atëherë diçka që më shngulitur në mendje. Të bësh politikë në Shqipëri, do të thotë të përfundosh ose në burg ose në varr. Po fillonte një epokë re. Dhe unë bëj mend që me Ramizalin arrita me një herë përveç që i hapjes së seminarit pak me më shumë mundim rihapjen e katedrales së Shkodrës. Se ishte bër që edhe pallati i sportit. Edhe Ramizalia më kundërshtonte, duke thënë se duhet ishte për shërbim publik
Edhe unë ju përgjigja, po e ndërtes, nuk është ndërtuar për boksin, po për lutje. Pastaj i thash edhe këtë, pastaj president. Po është edhe kisha më e madhe në Ballkan. Për ju do të jetë një nder i madh që ta hapni. Që ta hapni. Ajo është shumë e bukur vërtet. Edhe mbaj mend me Ramiz Alin vendosjen e marrëdhënieve diplomatike me Vatikanin. Që vendosën më 1991-shin. 91-shin, pas 3 muajsh. Sepse unë u caktova nga Papa Gjon Pali si ngarkuar i special apostolik i Shqipërisë. Ramizalia e ka takuar Papa Gjon Palin e dytë? Jo, nuk e ka takuar, sepse në atë kohë qëllojeve ajo në 2 prilli, po, ndodhën trazira dhe gjërat që ndryshuan situatën. Mendoj se Papa Gjon Pali e njitë mirë strukturën e Shqipërisë, duke qënë se e vinde nga Polonia. E njitë mirë shpirtin e Shqipërisë. E njitë mirë? Ai, tema ishte kjo, edhe me atë. Shqiptarët nuk janë marxist. Janë shqiptarë. Jam dakord me këtë. Juve u qëlloj Enver Hoxha, por ishte rëndësishme që të hiqe kjo lloj kupole. E një pushteti diktatorial. Ne ishim të impresionuar, e do të tregoj edhe një episod të vogël. Unë kam qenë nga maji deri në nëntor, kam qëndruar në Shqipëri, në Hotel Dajti. Nga maji deri në nëntor? No, për të vizituar gjithë Shqipërinë në emër të papës, për të kuptuar gjithë situatë. Që përshtypje kishit? Ishte përshtypja e një vendit shkatëruar, por me dëshirë të madhe për jetën. Me dëshirën për të jetuar. Me dëshirë për jetën. E mbaj mend që më bëri përshtypje ato shpikjet e popullit shqiptar që me fillin e lavendërive kishin bërë antenat e televizorit edhe shikonin qetë gjashtë kanalit kanalet italiane. Televizionit. Po me një baba edhe kjo mungulit në zemër në fakt. Më thot një baba atë, unë dea mbyllë sytë fëmijësim kur jep reklamat. Përse? Sepse është e pa mundur për ne. Unë nuk mund t'i tregoj t'i mbiri atë që është e pa mundur. Edhe më preku aqë shumë ajo që tha sa kujtoj akoma dëshirën për të vazhduar më tej. Dhe mbaj mend që në muajin qershor takoj ministrin e arsimit shumë i ri. Maqë Lakrori. Lakrori. Një cili në foli mbi nevojën e rishtypjes të gjithë librat. Sepse Shqipëria nuk ishte mundësi. Për të hequr për diktaturën. Jo, ata i kishin librat, por ama donin të i rishkruanin, por nuk ishin letër, që duhet vinde nga Kina. Dhe Kina? Nuk e zelta. Edhe e më thotë, në qopë se unë nuk arri që t'i rishtyp librat, shkollat nuk hapen. Nuk fillon të do të vidi shkollor? Dhe mbaj mendë që kur shkova në Itali, bisedova me kryeministrin atëhershëm Andreotti, ministrin e jashtë ndë Mikelis, ministrin e kulturës, të edukimit, edhe të këtyre gjërave që ishte Larusa Trevolino. Edhe u them në Shqipëri janë 3 milion njerëz, nga të cilët 800.000 shkojnë në shkollë, plus 100.000 profesor edhe mësues. Nëse nuk hapin shkollat, tashmë kishin filluar kalimit e para. Sparkimet e para? Po, sparkimet. Nëse vinë vetëm 50.000 shqiptar, falenderojmë se nëntonin. Qeveria italiane në muaj në gusht shtypi librat për të gjitha shkollat, për të gjitha nivellet dhe viti shkollor mund të fillonte normalisht. Unë duhet ju falenderoj për këtë, por edhe të kujtoj
që ju vërtet i shtypët librat, por ne nuk kishim makina për t'i shpërndar këto libra në gjithë shkollat, sepse ishte dhe operacioni Pelikan i ushtrisë italiane. Eksaktësisht. I cili i shpërndau dhe librat mbritën në një shtator në gjithë shkollat dhe ishte një mrekulli në çdo pikpamje. Eksaktësisht. Kjo është mrekulli me të vërtet, sepse tregon se sa zgjuarësia politike kurse të tillë mund të zgjidhë probleme të pabesueshme.